Shumë shpejt, mbi lumin drinë të qytetit të Lezhës do të jenë të ngritura dhe dy ura me strukturë metalike për këmbësorët, me synim që qytetarët, vizitorët e turistët të huaj të kenë aksesin për t'u lidhur me shëditorët që përshkojnë dy brigjet e këtij lumi. Ndërkohë, në këtë projekt me vlerë 37.8 milion lek, që po realizon bashkia përmes fondit shqiptar të zhvillimit, është parashikuar edhe rikualifikimi i kangjellave mbrojtëse që lidhet drejt për drejt me përmirësimin e infrastrukturës dhe sigurisë në shëditorën e lumit Drin. Siç bën të ditur zëvendëskryetari i bashkisë Ermal Pasi, ky projekt pritet të përfundojë shumë shpejt. Projekti që sa po ka filluar për ndërtimin e rehabilitimin e në shëtitoren e Drinit në qytetin e Lezhës, që përmban dy ura të cilat do lidhin dy brigjet me njëra tjetër në mënyrë që qytetarët të kenë aksesin të kalojnë nga njëra anë në tjetër në mjet dy urave të cilat shumë shpejt besoj që duhet mbarojnë sepse procesi për ndërtimin e tyre ka filluar. Në këtë mënyrë, pushuesit e vizitorëve të huaj në sezonin e verës tek lumi Drin i Lezhës do gjen një pikë atraksioni turistik ndryshe, ku mund të shëtisin mbi urat e reja metalike përkëmësor, por dhe do ushtrojnë sportin e bukur të lumdrimit me kajak.